Shikues të nderuar të Albo Televizion ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Çmimet e fruta perimeve vijojnë të mbeten të larta për qytetarët në Gjirokastër, ata thonë se gjendja po vështirësohet nga dita në ditë. Çmimet e fruta perimeve vijojnë të mbeten të larta për qytetarët në Gjirokastër, ata thonë se gjendja po vështirësohet nga dita në ditë. Çmimet e fruta perimeve si u duken kohët e fundit? Të shtrenjta janë. Të shtrenjtë, apo janë të rritin i belë? Jo, janë shtrenjtë, janë shtrenjtë. I përbaloni do të me pensionat që mërëni? Ku, ku, belë me 150.000 lekë. Unë shi, ilaqë së marë më do të neve, pensionistët. E asë të shikojnë për të ngritur në qikë pensionit. Rogat i ngrenë, po pensionit tonë nuk i ngrenë fare. Pensionist më harin për ilaqë e mua. Për ilaqë e u marë ilaqë e me sëmurë. Edhe kështu që marë unë 160.000. Jam shumë, shumë e ashtu, mërzitur. Ka punua një jetë të tërë. Punua 30 jetë. Esë më zuri gjë. Orela Drako është 31 vjeçare nga Lazarati, e cila ka arritur të shpallet kampione në bodybuilding, ndërsa aktiviteti i rallës ku do të marrë pjesë është në Amerikë, së bashku me trenerin e saj, i cili apelon për ndihmës financiare nga pushteti vendor për të mbështetur këtë lloj sporti. Orela Drako është 31 vjeçaria nga Lazarati, e cila ka rrëmbyer vendin e parë si kampione absolute për femra në kampionatin e 6 Natural Bodybuilding, i cili u zhvillua në qytetin e Vlorës më 24 shtator. Oriela në gjemi palestër aty ku stërvitet vazhdimisht. Ajo tregon se ka nisur stërvitje në palestër përpara 4 vitesh, ndërsa me sportin e bodybuilding mbështetjen e ka patur edhe nga kampioni Nikolaj Muço, i cili është dhe trajneri i saj. Ajo do të marrë pjesë edhe në kampionat e Las Vegasit në Natural Olympia Bodybuilding që do të zhvillohet më datë 10 nëntor. Synimi i saj është vendi i parë, ndërsa emocionet për këtë pjesëmarrje janë të mëdha, pasi do të përfaqësoj qytetin e Gurt. Ndërkaq, trajneri i saj, Nikolaj Muço, një tjetër kampion absolut, kërkon ndihmën e instancave për t'i mbështetur financiarisht drejt Amerikës, aty ku do mbahet kampionati i radhës. Dëshira ime për sportin ka nisur herët, por që nuk mendoj asnjëherë se do të kthehej në diçka të pandashme prej meje. Ndoshta para 4 vitesh edhe pak më shumë kam nisur të frekuentoj palestrën, por jo në mënyrë të rregullt. Kurse dëshirën për të marrë pjesë në gara e kam patur diku para 3 muajsh kur në një kontakt me Nikon pa potencialet e mia dhe mendoj se unë mund të merja pjesë në përgara dhe pse jo të shpallesha edhe fituese. Zakonisht 3 orë. Ka raste ndoshta edhe pak më shumë, ka raste edhe pak më pak, por nuk qëndron vetëm te pjesa e stërvitjes, se duhet një alternim shumë i mirë edhe me pjesën e ushqimit, duhet një alternim shumë i mirë edhe me pjesën e gjumit. Kështu janë njësër faktorës që bëhen së bashku, që do të thot me pak fjalë do një disiplin të caktuar. Nga ana tjetër, ka nevojë edhe për shumë vullnet. Që unë theksova faktin që do vullnet, është pikërisht menaxhimi i kësaj kohe midis të qenit një nën, edhe pjesës tjetër pastaj të angazhimeve për të qenë pjesë e një pune, për të realizuar profesionalisht, po nga ana tjetër për të ndjekur edhe këtë pasionin, por mendoj se duhet me se zbën të kesh një dëshirë shumë të madhe për këtë gjë në mënyrë që të gjesh edhe ato kombinimet e duhura të kohës. Kur vendosa që të marrë pjesë në gara, normalisht duke qenë pjesëmarrja e parë, nuk është se kisha pritshmëri shumë të larta, pjesa e organizimit, pjesëmarrja e femrave, konkurentet, do të thënë frika me se zbën ekzistonte në vete, por edhe me nxitje shumë të Nikos, që ishte duke thënë gjatë gjithë kohës se unë kam potencialin për të bërë një kampione, më shtynte që të punoja edhe më fort, dhe pritshmërit nuk ishin shumë të larta, por që rezultati ishte i tillë që jo vetëm më befasoi, por edhe më kënaqja është më së shumti. Vlen për të përgëzuar fakti i pjesëmarrjes, që do të thotë se në momentin që ka një numër në rritje të femrave që marrin pjesë, kjo do të thotë që dëshira është paqe madhe, sa edhe dëshira për të
për të marrë atë titullin. Do të thotë edhe ato kanë punuar fort për të qenë aty ku janë dhe konkurenca normalisht që do ndihet se gjithkush ka bërë punën e saj. Aktiviteti radhës është në Amerikë. Pas shfaqjes në Vlorë, pas kompeticionit të Vlorës, pamjet edhe filmimet shkuan edhe në njohjet e Nikos, i cili ka marrë pjesë edhe më herët në për eventet jashtëtetit, dhe aty patëm një ftesë të menjëhershme nga organizatori i kompeticionit global, kështu që në nëntor ne jemi të thirur, jemi të ftuar të marrim pjesë në kompeticionin global të trupave natyral, në të cilin do përfaqësojmë Shqipërinë. Benefitet janë të pamata, që do të thotë se mjafton që ta provosh dhe kam përshtypjen është e vështirë pastaj të heqësh dorë. Kështu që unë do t'ju sugjeroja të gjithëve që aktivitetin fizik ta bëjnë pjesë të rutinës së tyre. Është vërtet, vërtet durata më e çmuar që mund t'i bëjnë vetes. Marë vizën edhe ajo dhe unë për të ikur, nga le vetëm fluturimin Amerikë është i kushtueshëm. Vajza nuk është në gjendje ekonomike, siç është çdo njeri, me dy fëmijë, me një. Që ta përballoj. Të përballoj vajtin Amerikë. Amerika do të paktën 2000-3000 dollar që të vesh si për një udhëtim. Kështu që tani na ngjelle vetëm të shkojmë tek Këshilli Bashkiak, sepse ne, nëse unë bashkë me vajzën, nëse do vemi aty, kemi të drejtë të marrim në një aktivitet ndërkombëtar, domethënë të marrim një evropian që është më i madh ëndra ime të vinë Gjirokastër. Në të njëjtën kohë do vinë 150 veta nga gjithë Evropa. Ato lek që Këshilli Bashkiak do t'i japi për ne 2000-3000 dollar, o t'i kthehen 5 herë fish. Kompania prodhimit e katalizatorëve të makinave Johnson që shfaqi interes vite më parë për të hyrë edhe në Shqipëri, por zgjolli sërish Maqedoninë e Veriut, sot arrin në vendin fshin një qarkullim vjetor 4 herë më të lartë se sipërmarrja më e madhe tek ne. Si Serbia dhe Maqedonia po e zhvillojnë me shpejtësi industrinë prodhuese, ndërsa Shqipëria vijon të rend pas dërtimit. Renditja e kompanive më të mëdha rajonale. Ekonomia e Ballkanit Perëndimore mori veten me shpejtësi pas rënies në vitin pandemik. Rritja vjetore e prodhimit u nxit nga kërkesa e fortë e brendshme dhe jashtme si pasojë e heqjes graduale të masave të kontrollit të lidhura me COVID-19 dhe efekteve të ulta bazë në disa vende. Malezi shënoi rritjen më të shpejtë në vitin 2021 me 12.5% pasi kishte humbur më shumë se në 2020-ën, teksa ekonomia e vendit ra me 15.2% për shkak të mbylljes së gjatë që ndikoi në industrinë e turizmit. Kosova u rrit me 10.5% pas rënies me 3.9%. Shqipëria u zirua me 8.5% pasi tkurja në 2020-ën ishte shumë e ulët se sa pritej, në vetëm minus 3.3%. Serbia, vendi që u godit më pak nga pandemia me rënje vetëm minus 1%, u zgjerua fort me 7.4%. Më të vështirë kishte kapërcimin e pandemisë Maqedonia e Veriut që u rrit me vetëm 4.2% pas një tkurje prej 4.5% vitin e mëparshëm. Pushtimi i Ukrainës nga Rusia në shkurt po jep ndikim negativ në ekonomitë e Ballkanit Perëndimor përmes kanaleve të ndryshme të transmetimit, në veçantë rritjet e forta të çmimeve të energjisë, ushqimeve dhe transportit po nxisin për shpejtim të mëtejshëm të inflacionit, gjë që po i shtyn bankat qendrore të rajonit me autonomi monetare të rrisin më te i normë bazë të politikës monetare. Shqipëria vijon të ketë strukturë të paqëndrueshme ekonomike me varësi të lartë nga bujësia dhe ndërtimet, kjo e fundit dhe një peshë të konsiderueshme në industrinë e vendit, ndryshe nga shtetet e tjera të rajonit që janë më të orientuara te prodhimi. Një tjetër kërcënim ka ardhur nga Irani për Shqipërinë pas sulmeve kibernetike të një muaj më parë që shkaktuan kaos dhe paralizim të sistemit në vend. Një tjetër kërcënim ka ardhur nga Irani për Shqipërinë pas sulmeve kibernetike të një muaj më parë që shkaktuan kaos dhe paralizim të sistemit në vend. Artikulli i publikuar në portalin e qeverisë iraniane Iran Front Page i referohet një gazete shtetërore iraniane, sipas së cilës thuhet se Irani ka në posedim mjete ajrore papilot që shmangin radarët, të cilat mund t'i përdorë për të goditur bazën e grupit terrorist anti-Iran Muhaxhedin Kalç në Shqipëri. Bëhet fjalë për masën e mek të muhaxhedinëve në bazë të Durrësit, e cila u përmend edhe nga hakerat iranian pas sulmit
Në sistemin TIMS, kapacitetet e dronëve apo raketave të Iranit nuk janë të kufizuara në zonën gjeografike të vendeve fqinje. Përkundrazi, Irani gëzon ai shumë aftësi në sektorin e hapësirës aerore, veçanërisht në fushën e dronëve, saqë mund të synojë lehtësisht bazën e MKO në Tiranë, raporton Iran Front Page. Mëtej, referuar gazetës shtetërore, portali shkruan se Irani ka dronë të fshehtë vetvrasës dhe luftarak që mund të udhtojnë për tej distancës midis Iranit dhe Shqipërisë dhe të godasin objektivin. Së fund me ndalemi në sport, Federata Shqiptare e Futbollit ka konfirmuar në stol trenerin Eduardo Reja. FSF ka mohuar zërat për shkarkimin e Reja si treneri kombëtares shqiptare. Federata Shqiptare e Futbollit ka konfirmuar në stol trenerin Eduardo Reja. FSF mohon zërat për shkarkimin e Reja si treneri kombëtares shqiptare. Federata ka mohuar mundësinë në shkrimit një marrëveshje të mundshme me Luigi Di Biagion. Federata Shqiptare e Futbollit dëshiron të informojë dhe sqaroj gjithë opinionin publik dhe mediat se zërat që kanë qarkulluar orët e fundit në lidhje me një marrëveshje të mundshme me Luigi Di Biagion për drejtimin e Shqipërisë janë totalisht të pavërteta dhe një spekulim i pa bazë. Kombëtaria Shqiptare e Futbollit ka drejtimin e saj trajnerin Eduardo Reja, i cili është ende në kontratë dhe vazhdon punën e tij. Federata Shqiptare e Futbollit bërmet dije se fokusi ynë është tek shorti i kampionatit evropian 2024, i cili do të hidhet më datë 9 tetor në Frankfurt, thuhet në njoftimin e FSHF-s. Jemi në këtë moment me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Ministri i Jashtëm i Greqisë Nikos Dendias tha se vendi është i hapur për bisedime me Turqinë, por vetëm nëse Ankara ia ndal provokimet e saj. Dendias tha për gazetën Protothema se Turqia duhet të zgjedhë nëse do të arrinë një dialog të tillë apo jo, por përbërë si bazë duhet të jetë një depërshkallëzimi. Muajt e fundit marrëdhënia mes Greqisë dhe Turqisë është acaruar shumë. Kryeministri grek thuhet se përdori një vizitë në SBA në maj për të lobuar kundër përpjekjeve të Ankaras për të bler avion luftarak nga Washingtoni, duke pretenduar se Turqia po shkelte hapësirën ajrore greke. Turqia ka akuzuar Greqinë për armatosjen e ishujve të Egjeut që synohen të çmilitarizohen sipas ligjit ndërkombëtar dhe gjithashtu është alarmuar nga bashkëpunimi në rritje i Greqisë për mbrojtje me SBA-n dhe Francën. Partia GERB e ish-kryeministrit Bojko Borisov ka gjetur të fitojë zgjedhjet e së dielës në Bullgari të katërta në vend në më pak se 2 vite. Vendi po përpiqet të sigurojë qëndrueshmëri dhe parashikueshmëri të qeverisjes ndërsa përballet me një inflacion dhe çmime të larta të energjisë. Sondazhet e organizatës Gallup International dhe Alpha Research tregojnë se GERB, një parti e qendresës së djathtë, ka arritur të sigurojë 24.6 deri në 25.5% të votave. Rivali kryesor i GERB-it, Partia Reformiste ne vazhdojmë ndryshimin e udhëhequr nga Kiril Petkov, koalicioni qeverisës i cili turzua në qershor, renditet e dyta në sondazh me 18.9% deri në 19.9% të votave. Nëse këto rezultate konfirmohen, kjo do të parlamentonte bisedime të vështira për krijimin e një koalicioni qeverisës, që mund të përfundojë me një parlament në të cilin asnjë parti politike nuk gëzon shumicën apo edhe zhvillimin e zgjedhjeve të reja. Secili prej këtyre skenarëve do të zgjaste paqëndrueshmërinë politike në vend dhe do të rriste mundësinë që Sofia të humbiste datën e synuar, vitin 2024, si afat për hyrje në zonën e euros. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmë, shumë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj, bashkëndajemi këtu, mirëpafshim.